Vet vrasja nënës pas denigrimit në TikTok paralajmërohet protest ditën e nesërme në Tiranë. Një ngjarje rëndë ndodhur në Suk të Durrësit tronditi opinionin publik ku një nënë e 4 fëmijëve i ka dhënë fund jetës pasi hapën profile denigruese në rrjetin social TikTok. Pas ngjarjes së rëndë të përsëritur në rrjetet sociale, është përndarë një poster ku është paralajmëruar protest ditën e nesërme në sheshin Nën Tereza në Tiranë në orën 11:30. Ngjarja ka ndodhur 3 ditë më parë në një fshat të Sukthit. Një 41 vjeçare nga fshati Vadardh i Kukësit ka humbur jetën në spital pasi është dërguar me urgjencë nga familjarët. E sulmuar në mënyrën më të shëmtuar, nëna e 4 fëmijëve është vënë para një presioni tepër të madh shoqëror dhe më pas edhe në familje, pamundur të kërkojë ndihmë apo të gjej shpëtim diku. Ajo ka konsumuar një sasi fostoksine për t'i dhënë fund të merit me cilin po përballej publikisht në një komunitet të vogël. Viktima ishte punonjëse në një fabrikë në zonën e Flakës dhe dyshohet se ndonjë apo disa punonjëse të tjera të një fabrike kanë hapur profile denigruese në rrjetin social TikTok duke i krijuar një situatë rënduar psikologjike që ka cënuar edhe marrëdhëniet e saj në familje. Burimet nga policia Durrësit bëjnë me dije se materialet në lidhje me veprën e dyshuar penale shkaktim vetvrasje do t'i kalojnë prokurorisë për hetime të mëtejshme.